Përshëndetje të ndruar shikues, jeni bashkuar kështu drejt për drejt me të 7 me lajmet ekspres të orës 13 për sot. Qeveria e Kosovës ka dalë me një komunikat lidhur me procesin e votimit për largimin ose jo të kryetarëve në komunat e Mitrovicës së Veriut, Zveçanit, Zubin Botokut dhe Leposaviqit. Aty thuhet se procesi u përmbyll pa asnjë incident dhe për këtë përgëzon Komisionin Qendror të Zgjedhjeve dhe institucionet e sigurisë. Sipas rezultateve të votimit të së dielës, është treguar se nuk ka vullnet për shkarkim të kryetarëve. Pavarësisht kësaj, qeveria konsideron se obligimi që ka pasur Kosova është përmbushur. Me përfundimin e këtij procesi, pa marrë parasysh rezultatin, Republika Kosovës ka përmbushur obligimin e saj ndaj qytetarëve të saj dhe përgjegjësinë e marrë nga akordimi me Bashkimin Evropian për deeskalimin e situatës në veri të vendit. Andaj pas votimit të dieshëm, është koha që masat e padrejta ndaj Kosovës përfundimisht të largohen, thuhet në komunikat. Qeveria ka fajsuar listën serbe për bojkot të procesit. Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë ka shprehur keqardhje për qytetarët e komunave veriore të cilët nuk dolën në procesin zgjedhor. Kjo ambasadë specifikon thirrjet e Quintit dhe Boes që lista serbe të ndryshoi qëndrimet rreth pjesëmarrjes në këtë proces për 4 komunat veriore, megjithatë nuk pati lëvizje rreth kësaj çështje. Quinti dhe Boeja u ka bërë thirrje listës serbske dhe aktorëve të tjerë politik serb të Kosovës më 10 prill që të rishqyrtojnë qëndrimet e tyre. Na vjen keq që ata nuk e bënë gjë të tillë dhe për këtë arsye nuk i shfrytëzuan plotësisht mjetet demokratike në dispozicion të tyre sipas ligjit kosovar për të avancuar demokracinë efektive dhe përfaqësuese, thuhet në përgjigjen e ambasadës amerikane. Ambasada amerikane në Kosovë ka bërë të ditur gjithashtu se qëndrimi SBA-s është i qartë dhe i pandryshuar, duke shtuar se mbështesin demokracinë e larmishme, gjithpërfshirëse multietnike të Kosovës dhe zgjedhjet e lira, të drejta dhe legjitime që e mbështesin atë. Duhet thuhet se ata vlerësojnë lart përpjekjen e institucioneve të Kosovës për realizimin e gjithë procesi në mënyrë demokratike. Në anën tjetër, dhe ambasadori i Gjermanisë në Kosovë, Jon Rode, ka reaguar ndaj kërkesës së listës serbe për bojkotim të votimeve në veri për shkarkimin ose jo të kryetarëve të 4 komunave. Rode këtë e quajti përkeqardhje dhe shkatrues. Rode deklaroi se ende nuk është arritur situata kur gjithë qytetarët ndihen të përfaqësuar nga kryetarët e 4 komunave veriore. Megjithatë, në të njëjtën kohë, qeveria kosovare ka bërë pjesën e saj, duke paraqitur një proces që mund të kishte quar në më shumë përfaqësim nëse do të përdorej nga votuesit, tha Rode. Bojkoti kërkuar nga aktorët politik, si lista serbska, është, siç kam thënë më parë, përkeqardhje dhe shkatrues kur bëhet fjalë për kulturën demokratike, zgjidhjen e problemeve dhe kujdesin për jetën e përditshme aktuale të qytetarëve, ka thënë ambasadori Jon Rode. Përfundimi i raundit të 4 të bisedimeve mes Kosovës dhe Serbisë rreth çështjes së dinarit nuk dha rezultate drejt një zgjidhje. Kjo ngjall dyshimet se ky proces po shkon drejt dështimit, pasi palët nuk po arrin pajtueshmëri. Zëdhënësi i BOE-s Peter Stano ka thënë se rezultatet varen nga aftësia e të dyja palëve. Rezultati i bisedimeve të vazhdueshme varet vetëm nga aftësia e të dyja palëve për të sjellë në mënyrë evropiane dhe për gjetur një zgjidhje të pranueshme reciprocikisht, ka thënë Stano. Ai tutje shtoi se dialogu i Brukselit nuk ka të bëjë me procesin antarësimit të Kosovës në Këshillin e Evropës. Këshilli i Evropës është një organizatë krejtësisht e ndryshme nga BE-ja dhe nuk ka të bëjë fare me dialogun e lehtësuar nga BE-ja, ka thënë Stano. Bisedimin e 18 prillit për dinarin u mbajtën në tensionin e votimit në Asamblen Parlamentare të Këshillit të Evropës, ku Kosova kaloi në fazën e dytë me sukses, pavarësisht një fushate agresive të Serbisë kundër Kosovës. Zëdhënësi i këtij unioni, BE-ja, ka paralajmëruar shumë shpejt takimin e radhës midis kryenegociatorëve në Bruksel për dinarin. Këshilli i ministrave të Bashkimit Evropian e ka miratuar sot vendimin përfundimtar për të ndryshuar kornizën negociuese për antarësimin me Serbisë, duke kushtuar pranimin e saj me normalizimin e marrëdhënieve me fshinjen e vet Kosovën. Në tekstin e ri të kornizës negociuese si kusht është vendosur kjo fjali: Serbia zbaton plotësisht obligimet që dalin nga marrëveshja në rrugën drejt normalizimit të raporteve mes Kosovës dhe Serbisë, sipas aneksit të zbatimit të saj, siç ishin pajtuar më 18 mars të vitit 2023. Më 27 shkurt
2023 në Bruxelles, Kosova dhe Serbia kishin arritur marrëveshjen bazë, ndërkaq më 18 mars në Ohër u arrit pajtimi për aneksin e zbatimit të marrëveshjes. Komisioni Evropian dhe Shërbimi i Veprimit të Jashtëm të BE-s, të cilat edhe kishin propozuar të ndryshime, e kanë mirëpritur vendimin e Këshillit të Ministrave për ta miratuar atë, sipas zëdhënësit të BE-s Peter Stano. Stano konfirmoi se edhe për Kosovën do të bëhet formal një detyrim i tillë përmes një grupi special për normalizimin. Presidentja Vjosa Osmani ka thuar drejt Shëbas për të përfaqësuar Kosovën në KSKB-n. Seansa e cila do mbahet sot, Osmani kryesisht do flasë për progresin, zbatimin e reformave të drejtat e njeriut, demokracinë, sundimin e ligjit, si dhe fushat të tjera me rëndësi për Kosovën. Përveç saj, do të fokusohet edhe për pjesën e domosdoshmërisë së drejtësisë për krimet e kryera në Kosovë. Përgjatë këtij qëndrimi në New York, presidentja Osmani pritet të takohet e koordinohet me disa nga përfaqësuesit e përhershëm të shteteve mike me Kombeve të Bashkuara. Takimi i Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara për Kosovën do të mbahet të hënën në ora 16 sipas kohës lokale të Kosovës. Në dhomat e specializuara të Kosovës në Hak, po vazhdon procesin ndaj ishkrerëve të ushtrisë shirimtare të Kosovës, Hashim Thaçit, Jakup Krasniqit, Kadri Veselit dhe Recep Selimit. Në seancë të mbyllur, po vazhdon dëshmin dëshmitari 54 në rastin Thaçi dhe të tjerët. Së fundi me kryetarja e DSK-s në Hak, Ekaterina Trëndafilova, e rrëzoi kërkesën në mbrojtjes së Thaçit për të hequr apo zëvendësuar gjyqtarin e procedurës paraprake Nikolas Giu. Më 8 prill, kryetarja Trëndafilova rrëzoi kërkesën në mbrojtjes së Thaçit për të hequr ose zëvendësuar gjykatësin Nikolas Giu, si gjykatës të vetëm, kishte thënë zëdhënësi i këtij institucioni, Michael Doyle. Flasim tani për procesin e regjistrimit të popullsisë nga Agjencia e Statistikave të Kosovës përmes një konference, kanë dalë me dhëna se sa qytetar janë regjistruar deri më tani. Avni Gazrati nga ky institucion tregoi se si po shkon procesi në veri të vendit. Ndjekim tutje një deklaratë të tij. Janë regjistruar mbi 530.000 vet, dhe janë regjistruar mbi 36% e objekteve që janë në Kosovë. Po flasim për Kosovë, për popullsinë rezidente, se kemë zëvendës ministren për diasporën, dhe dhe me thonë aktivitetet tjera në bështetës, edhe nga qendra këtu ose kë, janë si pas planit dhe honë deri të tanishëm. Edhe komuniteti sërb është duke marë pjesë në regjistrim në të gjitha zonat dhe komunat. Ka pas një vënesë me staf me regjistrim në bikqyrës në komunat veriore, por kemi angazhuan janë e kalum, edhe ta janë në teren, edhe janë duke regjistruar edhe komunitetit sërb në veri. Janë atë masën, dhe me thonë, si në zona tjera, po ka fillu një regjistrim, ta themi, sa do pak në fillim për të ditë javën e parë, dhe presim që në javët, në vazhdim, do të ketë regjistrim edhe në atë pjesë. Thirrje për të bërë pjesë regjistrimit të popullsisë ka bërë sërish sot kryeministri Albin Kurti, shefi i ekzekutivit, përmes një videoje të publikuar në rrjetet sociale, ka kërkuar nga komunitetet jo shumicë që t'i bashkojnë këtij procesi. Të dashur bashkëqytetarë të komunitetit serb, bosnjak, turk, ashkali, egjiptian, rom e goran. Tashë 2 javë ka filluar një ndër ndërmarrjet më të rëndësishme për shtetin tonë. Regjistrimi i popullsisë, ekonomive familjare dhe i banesave. Ai bëhet çdo 10 vjet dhe është përcaktues për dekadën para neve. Pjesëmarrja e secilit nuk është thjesht një shënim statistikor, është një deklaratë fuqishme e identitetit, të drejtave dhe vendit të secilit qytetar në shoqërinë tonë. Regjistrimi i popullsisë nuk është thjesht një ushtrim burokratik, është një mekanizëm përmes të cilit ne formojmë politika dhe ndajmë burime për të siguruar që çdo qytetar, pa marrë parasysh etnin apo besimin, do të marrë mbështetjen dhe shërbimet që i takojnë. Në bazë të tij bëhet ndarja dhe rishpërndarja e buxhetit të shtetit. Rezultatet e tij përcaktojnë politikat sociale dhe zhvillimore të shtetit, investimet në komunitetet tuaja, subvencionet në mbështetjet tuaj, projektet.
Këshilli i etikës është duke mbajtur seancën e 5, ku po dëshmon për herë të dytë profesorin në Fakultetin e Edukimit Gjevat Krasniqi, i cili po akuzohet nga studentët për ngacmim seksual. Në seancë të pranishëm janë edhe gazetarët, mirë po nuk po lejohet gjirimi. Ekipi i të 7 po qëndron në vendin e ngjarjes dhe ka dhënë detaje rreth dëshmisë të Krasniqit. Ai ka mohuar akuzat e studentëve për ngacmim seksual. Gjëra të tilla nuk bëhen nga ana ime, ka thënë ai. Krasniqi ka shtuar se shprehjet janë shtrembruar, nuk janë si shton studentët. Shprehjet komplimentuese janë shpifje, ka thënë Krasniqi gjatë seancës sotme. Ai ka deklaruar se gjithmonë u ka dhënë mundësi për provime studentëve. Si mund të hakmerrem unë ndaj studentëve kur gjithmonë u kam dhënë mundësinë për provime? Nëse shkonin në fakultete tjera nuk janë këto mundësi. Asnjëherë nuk i kam detyruar asgjë. Akuza të mëdha kundër meje, ka thënë Krasniqi. Policia e Kosovës kanë konfirmuar se kanë arrestuar 3 persona në protestën në fshatin Gjorgjevik i Madh, pasi kanë penguar punimet për rrugën Prishtinë-Pej. Zëdhënësi i policisë e Kosovës për rajonin e Pejas Driton Rrugova ka thënë se në protestë kanë qenë diku afër 25 qytetarë dhe 3 janë arrestuar pasi kanë qëndruar përballë makinerive duke i bllokuar punën punëtorëve. Sot rreth orës 9:40 janë arrestuar 3 persona pasi kanë penguar punimet në rrugën Prishtinë-Pej duke qëndruar përballë makinerive. Në këtë protestë janë mbledhur diku rreth 25 persona, të cilët kanë penguar procesin e punës, ka thënë Rrugova. Kujtojmë se kjo nuk është era parë që qytetarët e 3 fshatrave janë duke protestuar për mos devijimin në kësaj rruge, duke kërkuar qeverisë që të mos u ambyll bizneset. Nderuar shikues, ishte ky edhe lajmi i fundit sa i përket gjitha zhvillimeve të deritanishme të orës 13:00. Një edicion më të gjerë do mund ta ndiqni nga ora 15 drejt për drejt në të 7. Qëndroni me ne.